Damian Gjiknuri zhvilloi takim me vajzat dhe gratë e njësisë administrative Novosel, duke vlerësuar kontributin e tyre si forcë e fuqishme për Partinë Socialiste, si dhe për zhvillimin e mëtejshëm të vendit. Gjiknuri pohoi se është kënaqësi që rikthehet në këtë njësi, që për atë është bërë si njësia e tij e dytë, për shkak të mikpritjes, por edhe për punët e mira që ka bërë për zonën. Gjiknuri theksoi se ujësjellësi për të cilin u financuan 8 milion euro, ende nuk ka përfunduar, duke theksuar se do të merret në veçanti me këtë çështje që të përfundojë edhe pjesa e mbetur deri në zgjidhjen përfundimtare. Në fund të takimit, Gjiknuri shprehu besimin tek mbështetja masive që vajzat dhe gratë e Novoselës do të tregojnë ndaj Partisë Socialiste më 11 maj, siç e kanë treguar përherë. Unë kam shumë kënaqësi, unë jam në këtë njësi, më është bërë si njësia ime e dytë, për shkak të miqësisë që kam gjetur, po dhe punëve që kam bërë. Ujësjellësi që investuam 8 milion euro, po ju jap fjalën që do merrem posaçërisht me të, që të përfundojë edhe pjesa e mbetur dhe uji të jetë në shtëpitë tuaja. Për sa i përket investimeve të tjera, ju e dini që kam bërë gjithçka për energjinë elektrike, për rrugët mes fshatrave e shumë e shumë gjëra tjera. Por nuk kemi mbaruar punë. Ne të gjithë bashkë siç jemi këtu, do të marrim një rezultat të shkëlqyer, ku dhe unë do të ndihesha shumë i nderuar, po vlerësova nga ju. Atje do të ndihesha diamant i vërtetë, po të kem votat e zonjave të mrekullueshme të kësaj zone. Vetë vajzat dhe gratë e njësisë administrative të Novoselës, duke pohuar se do të vijojnë të mbështetin Partinë Socialiste, e cila do të vijojë me projektet e mëtejshme për këtë njësi, për Vlorën dhe për Shqipërinë, me perspektivën për ta çuar vendin drejt Bashkimit Evropian. Ato deklaruan hapur mbështetjen më 11 maj për Gjiknurin, duke e cilësuar atë si njeriun që premtimet e dhëna i ka kthyer në punë konkrete për zonën, duke ofruar modelin e përfaqësimit të duhur. Ne tregojmë se zona jonë ka gra dhe vajza të cilat jo vetëm janë aktive në jetën e përditshme, por edhe në politikë. Unë kërkoj nga të gjitha ju mbështetjen për Partinë Socialiste, për këtë mandat të rëndësishëm të cilin do të çojë Shqipërinë në një hap më të rëndësishëm në Bashkimin Evropian. Bashkë me votën për Partinë Socialiste, unë kërkoj nga ju votën tuaj, mbështetjen tuaj për kandidatin Damian Gjiknuri. Si një mik i zonës dhe jo vetëm, për aq kohë sa i ka shërbyer në qarkun e Vlorës. I urojmë mirëseardhjen zotit Damian Gjiknuri dhe suksese në fushatën elektorale. Doja t'i uroja suksese zotit Damian Gjiknuri dhe si një e re e Novoselës, do t'ju ftoja të gjithave që të votonit Partinë Socialiste me në krye zotin Edi Rama për të mirën e kësaj Shqipërie, për të mirën e Vlorës dhe gjithashtu të votoni Damianin, sepse e sigurt që ai ka bërë dhe do bëjë edhe më shumë për këtë vend.